Hotelet apo resortet me 5 yje që do të përfitojnë nga heqja e taksave për 10 vite do të jenë vetëm emra të mirënjohur në sektorin e turizmit. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave vendosi që një fakt i tillë të përcaktohet në ligj. Dhe pavarësisht emrit që ka Erion në këtë rast, ndjes i lirë se është më ndyrë se Erion ka kompani në Tiranë. I lirë që certifikohet nga kompani globale për yjet që për standardin që ka. Jo, i referohemi brendit. Ai ta sqarojmë atë. Nëse në ligjin e turizmit s'ka rreth sqarim, ai ta sqarojmë patjetër. Po unë mendoj që komision ka vendosur dy kufizime të qarta, atë që thotë zonja Gjylameti dhe atë tjetrën që ky favor fiskal do të bëhet vetëm për emra ndërkombëtar investitorësh në këtë fushë. Besoj që kemi kufizuar goxha marsh nesër pas nesër të abuzimit që mund lindi me këtë fronë. Propozimi është bërë nga deputetët e opozitës, por që në këtë debat mbi paketën fiskale ka marrë votimin edhe të mazhorancës. Në bazë të një vlere investimit caktuar, që ju e kishit përcaktuar në ligj, dhe disa kritere tjera, po nuk ka referencë për brendnejmet. Si pas vendimit, strukturat që do të përfitojnë 10 vite aktivitet pas një taks, nëse marrin statusin si investitor në struktura komoduese me 4 ose 5 yje dhe statusin speciali si lijepet nga këshilli ministrave me propozim të ministrit të turizmit, por për të marrë këtë status, duhet që vlera investimit për ndërtimin e strukturave akomoduese të jetë mbi 8 milion euro për hotelet me 4 yje dhe 15 milion euro për hotelet me 5 yje.